Shporta i Ramazani 2023 është fushata e bamirësis nga Komuniteti Myslimani Shqipëris në bashkëpunim me Fondacionin Bamirës të mbretit Selman nga Arabia Saudite, e cila i vjen në ndihmë 2000 familjeve me vështirësi ekonomike në mbar vendin tonë në kuadër të muajt të madhërishëm të Ramazanit. Edhe në Elbasan së fundmi është bërë kjo shpërndarje ku në fjalën e tij përshëndetse, Myftiu i Elbasanit Agim Duka falenderoj kontribuesit për këtë bashkëpunim, si dhe uroj për agjërim të mbarë të pranuar për të gjithë besimtarët. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Në radhë parë urojmë mirëseardhjen sot në këtë shpërndarje të Myftinisë të Elbasanit në bashkëpunim me shoqatën me fondacionin Melik Selman nga Arabia Saudite. Nuk është hera e parë që vjen qytetin Elbasanit, është disa ta herë që vjen Elbasanit me të cilën shpërndan ndryshe që është porta e ushqimit për muajin e bekuar të Ramazanit. Lutem Allah në madhroj që inshallah të jetë sot pak ndihmë për ju në këtë muaj të bekuar të Ramazanit. Sa kaq edhe Abdul Kerim Al Yusuf, drejtori i projektit të shportës së Ramazanit në Shqipëri për vitin 2023, nga qendra Mbreti Selman për bamirësi dhe ndihmë humanitare, u ndal më shumë në qëllimin e këtij projekti, ku theksoi se kjo do të jetë një ndihmë e konsiderueshme ushqimore për muajin e bekuar të Ramazanit. Të nderuar pjesëmarrës, si që shikoni sot jemi në Elbasan për të zbatuar projektin e shpërndarjes së shportës ushqimore në bashkëpunim me komunitetin dhe myftinin Elbasan. Ky projekt me ndihmë vjen në kuadër të nismës që qeveria e mbretërisë Arabisë Saudite, Selman bin Abdulaziz dhe princi të kurorës Muhammed bin Selman, që të shpërndahen sa më shumë ndihmë në botë, për të ardhur në ndihmë të gjithë besimtarve në këtë muaj të bekuar. Premtojmë se do të jemi edhe në vitet e ardhshme. Zoti ju pranoft agjërimin dhe lutjet. Fushata konsiston në shpërndarjen e pakove me ndihma të ndryshme ushqimore, fillimisht pakot me nga 67 kg ushqime secila do t'u dorëzohen përfaqësuesve të KMSH-s në 34 rrethe të vendit. Më pas këta të fundit do t'u shpërndajnë familjeve në nevojë.